ta përsërisin votimin për raundin e dytë të zgjedhjeve për kryetar të komunës së Dragoshit. Kështu bëri të ditur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili sqaroi se flet votimet do të pranohen me 13 dhjetor 2021. Të drejtën për të votuar përmes postës se kanë vetëm 1090 votues. Votimi nga diaspora për komunën e Dragoshit u përsërit me vendim të gjykatës supreme pas dyshimeve për manipulim të këtij procesi. Votat nga jashtë do të jenë përcaktuese se kush do të jetë kryetar i Dragoshit, pasi diferenca mes kandidatit të PDK-s Shaban Shabani dhe atit të LDK-s Bexhet Gjeladini është të jetë ngushtë.